Ne muslimanët 1500 vet kemi qenë pasur materialisht, ama edhe fjalën e kemi pas. Ne i kemi thonë, muslim, ne i kemi thonë uh, mretit francez, at ditë kur baleti, atë shpik në Francë, balet, pleqtë s'e di a din shka a balet. Po unë do t'ja shpjegoj çka baleti, s'prish punë. Baleti është një lojë, i ngjan shumë gjimnastikës, mirëpo nuk është gjimnastikë. Është krejtësisht diçka tjetër. Një djalë edhe një vajzë, bajnë ushtrime të rrezikshme për ta ba një balet. E ajo balerina veshet me një fustan shumë, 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 shumë të hollë tepër. Ashtu që me ngusht edhe të hollë qaq shumë, sa që pjesët e trupit asaj duhet patjetër me u dallu bash qysh i ka kriju Zoti. Me një fjalë e mlume është mlume. Edhe lujnë një lojë para publikut të ditë së bashku. Poshtë e nalt, poshtë e nalt një lojë është, balet i thojnë, atë shpik në Francë, sefte. Kanë ardhë njerëzit i kanë tregu Sultan Azizit. Një sultan prej sultanit shtetit Osman. E thonë, ka dalë një loj, po luj në Francë burrë dhe gruja para njerëzve ashiqare. Ka thonë Sultan Azizi si mundet, burri edhe gruja me lujt lojna para publikut. Ka thonë qështu? E ku kjo në Francë? Qatën, bema ka. Shkruj, Bismillahirrahmanirrahim. Prej mretit, prej Sultan Azizit, udhëheqësit shtetit Osman, perandorisë Osmane, prej portit lartë. Kjo është citat, prej portit lartë, i shkruaj mretit francez të nderuar. Se për lojën që po e lujka burrë dhe gruja para publikut jemi informu. Ndalone, anulone këtë lojë se përndryshe do ta organizoj një ushtri, i pari ushtar në Francë, i mrami në Istanbul. Asht anulu për 100 vjet. Mas 100 viteve ma kur a lujt, deri vdesë Sultan Azizi dhe djemtë e atij. 100 vjet me radhë. E pa mi pas fjalën ajo. E kemi pas fjalën xhemat i nderuar. Kur s'kemi qenë lipsa, kur jemi shëndru në lipsa, atëherë monja jemi bisht i luanit. Çka jemi tu lip tash? Do prej neve lipin pare në rrugë. Do prej neve lipin din, din, din prej ative shka dinin se nja vjep. Do prej neve shkojnë e mësojnë fenë te ato shka fenë vetë nuk e din. Do prej neve lipin politik prej ative shka vetë politikën s'e din. Do prej neve lipin ndihmë, prej ative shka ndihmë me ta pa n'dorë ta morin. Jo me ta dhonë. Do prej neve lipin shtet, prej ative shka shtetin e ke pas edhe ta kanë marrë. Allahu Akbar. Prej ative shka e ke pas shtetin edhe ta kanë marrë, prej ative shkojnë lipin shtet. Asht shumë interesant me këto njerëz të sodit. Asht shumë interesant me të paditurin kur të shpallet i ditur. Asht shumë interesant me një zaman prej zamaneve kur njerëzit shpallin dijetar me vota.